Të nderuar televizikues, përshëndetje, unë jam Flutur Akasa dhe do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama i ka dhënë lamtumirën liderit historik të Partisë Socialiste Fatos Nano përmes një video kartoline që përmbledh momente të më të rëndësishme të karrierës së tij politike. Nano ndroi jetë në moshën 73 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Rama e cilëson Nanon mik dhe figurë të pazëvendësueshme, duke e ndarë nga kujtimet dhe vendi që pati në Partinë Socialiste. Video përfshin mesazhe dhe episode nga jeta e Fatos Nanos. Kryeministri i vendit Edi Rama ka zgjedhur të nderojë Fatos Nanon, ish kryeministër dhe lider historik i Partisë Socialiste, duke publikuar një video kartolin që shfaq momente kyçe nga jeta dhe karriera e tij politike. Nano u nga jeta në moshën 73 vjeçare pas disa ditësh në gjendje të rëndë shëndetësore. Rama e përshkrua Nanon si një mik të dikurshëm dhe të rigjetur, duke nënvizuar se kujtimet dhe vendi i tij në historinë e Partisë Socialiste janë të pazëvendësueshme. Në video kartolin përfshihen mesazhe të rëndësishme të Nanos që lajnë gjurmë në historinë politike të vendit. Rama e nis me Kongresin e Partisë së Punës së Shqipërisë në vitin 1991, ku krijua Partia Socialiste e Shqipërisë. Partia Socialiste e Shqipërisë nga ky kongres i shpreh vendit, botës dhe të ardhmes mesazhin që ajo do të vazhdojë të luftojë demokratikisht për të mbetur një nga forcat dhe alternativat kryesore politike të jetës së vendit dhe të jetës europiane. Në rrjedhën e kujtimeve, Rama ka përfshirë edhe vitin 1993, kur Nano u arrestua dhe u dënua për akuza që ai veti quajti politike. Nëna ime, ditën që unë nisa për prokurori dhe i thash mund të vonohem ça. Më tha të kuptoj birë, do të pres. Video përfshin edhe momentin e lirimit të tij nga qelia e Bëndshës në vitin 1995 për të marrë pjesë në varrimin e nënës së tij, ku Nano ndani emocionet e këtij episodi dhe rëndësinë e të drejtave njerëzore dhe gjatë kohërave të vështira. Edhe autoritetet që më dhanë mundësinë të jap lamtumirën e fundit bashkë me njerëzit e mi më të afërt, nënës time. T'i falenderoja sepse do të përgëzoja faktin që ata e njohin anë pushimit, para vdekjes edhe hasmrit ulin armët. Ndërkohë, citohen edhe episodet e arrestimeve në vitin 1993, trazirave të vitit 1997 dhe takimet e tij me figura ndërkombëtare si Ibrahim Rugova, Silvio Berlusconi dhe Recep Tayyip Erdogan. Videokartolina tregon gjithashtu jetën personale të Nanos, përfshir martesën e tij të dytë me Joanën dhe momentet kur dha tërheqjen nga drejtimi i Partisë Socialiste. Rama i përmbyll lamtumirën me një mesazh të thellë për figurën dhe trashëgiminë e Nanos, duke theksuar rolin e tij të pazëvendësueshëm në historinë e Partisë Socialiste dhe të politikës shqiptare. Qeveria shqiptare ka shpallur 2 nëntorin ditëzie kombëtare për të nderuar ish kryeministrin Fatos Nano, i cili ndroi jetë në moshën 73 vjeçare. Ceremonia shtetërore e lamtumirës do të zhvillohet në Pallatin e Kongreseve në Tiranë, ku qytetarët dhe personalitetet do t'i bëjnë homazhet e fundit. Këshilli i Ministrave ka shpallur 2 nëntorin ditëzie kombëtare me nderim të ish kryeministrit Fatos Nano, një prej figurave më të spikatura të politikës shqiptare të pas viteve 90. Në njoftimin zyrtar të qeverisë ai cilësohet se si një udhëheqës dhe politikan i shquar që ka dhënë kontribut të vyer në jetën politike dhe demokratike të vendit. Sipas vendimit të gjatë ditës së diel, në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike, flamuri kombëtar do të ulet në gjysmë shtiz. Ceremonia e homazheve do të zhvillohet në Pallatin e Kongreseve, duke nisur në orën 08:30 deri në orën 11 paradite, ku fillimisht qytetarët do të kenë mundësi të nderojnë figurën e ish kryeministrit, ndërsa më pas do të jenë autoritetet shtetërore dhe personalitetet publike. Në orën 12 do të ndërpriten të gjitha aktivitetet në vend dhe do të mbahet 1 minutë heshtje në kujtim të Fatos Nanos, ndërsa më njëherë pasaj në orën 12:05 do të nisë ceremonia shtetërore e lamtumirës në mjediset e Pallatit të Kongreseve. Gjatë zhvillimit të ceremonisë, Radio Televizioni Publik Shqiptar do të transmetojë muzikën funebre, ndërsa për organizimin e të gjitha veprimtarive është ngritur një komision i posaçëm në mbikëqyrjen e kryeministrit. Në nderim të figurës së tij, edhe Federata Shqiptare e Futbollit ka njoftuar se të gjitha ndeshjet e fundjavës do të mbajnë 1 minutë heshtje për ish kryeministrin socialist. Në moshën 73 vjeçare, Fatos Nano mbylli një kapitull të rëndësishëm të historisë moderne të Shqipërisë, si një prej protagonistëve kryesor të tranzicionit politik dhe themeluesi i Partisë Socialiste, duke lënë pas një trashëgimi të ndjeshme në jetën politike dhe institucionale në vend.
Kreu i grupit parlamentar i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi e konsideron akt antikushtetues vendimin e mazhorancës socialiste për të mos pranuar ngritjen e 2 komisioneve hetimore. Sipas Bardhit, refuzimi godet të drejtat e opozitës dhe funksionimin e kontrollit parlamentar. Ai thekson se komisionet janë instrument transparence dhe se nuk mund të shndrohen në mjet bllokimi politik. Kreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka reaguar ashpër ndaj vendimit të mazhorancës socialiste për të mos pranuar ngritjen e 2 komisioneve hetimore parlamentare të kërkuara nga opozita. Komisionet kanë të bëjnë me farsën zgjedhore të 11 maj dhe me aferën personale të njohur si McGonigal. Bardhi e cilësoi këtë si akt antikushtetues, duke theksuar se shkel një nga funksionet më thelbësore të kuvendit kontrollin parlamentar. Sipas tij, vendimi i qeverisë nuk cënon vetëm të drejtën e opozitës, por rrezikon dhe vetë funksionin e parlamentarizmit në vend. Komisionet hetimore parlamentare janë instrumenti i transparencës, jo i bllokimit politik, theksoi Bardhi, duke shtuar se Shqipëria duhet të ndjek standardet e Bashkimit Evropian, ndërsa aktualisht i jepet vetëm imazhi evropian. Ai vuri në duke se parlamenti nuk duhet të ndërrohet në vend për propagandë qeveritare, por një institucion ku opozita ka të drejtë të kërkojë llogari, të monitorojë veprimtarinë e qeverisë dhe të nxjerrë përgjegjësi. Opozita nuk do të bëhet kurrë një stolie, një bande që pasi zgjesuan zgjedhjet e barabarta dhe të lira, synon të zgjesojë edhe parlamentin, përfundoi Bardhi duke konsideruar vendimin një rrezik të drejtë për drejtë për demokracinë parlamentare. Gjykata e Durrësit ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për 25 vjeçarin Marian Kedheli, i cili akuzohet për vrasjen me thik të atit 69 vjeçarit Pjetër Kedheli në fshatin Shkallnur. Krimi i rënd ndodhi në 28 tetor në banesën e familjes. I riu që në seancë u shfaqi buzëqeshur pritet në faktin nshtrohet një akt ekspertimi mjekoligjor për të përcaktuar gjendjen e tij mendore. Gjykata e Durrësit ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për 25 vjeçarin Marian Kedheli, i cili vrau me thik të atin 69 vjeçar Pjetër Kedheli në banesën e tyre në fshatin Shkallnur. Ngjarja trondice u regjistrua në orët e mbrëmjes së 28 nëntorit, duke shtuar edhe një tjetër rast tragjik në listën e krimeve brenda familjes. Në seancën gjyqësore, i riu u shfaqi të qetë dhe madje i buzëqeshur. Për shkak të asnjë avokati nga familja nuk ishte paraqitur për ta mbrojtur, gjykata caktoi një avokate kryesisht. Ajo kërkoi që të kryhet sa më shpejt një ekspertizë mjekoligjore për gjendjen psikike të klientit të saj, duke theksuar se i riu nuk i ka kuptuar ende veprimet që ka kryer. Akoma nuk është bërë një ekzaminim paraprak. Mariani akoma nuk e kupton veprimet që ai ka kryer, paktën aq sa unë arrit të kuptoj nga gjendja e tij. Akoma s'ka arritur të kuptoj gjendjen, veprimet që kanë ardhur si pasojë e këtij. Mariani shikohet si një person i mbyllur, i heshtur, nuk e di se çfarë ka vojtur ai nga brenda, dhe sjellja që ka bërë është realisht shumë e rëndë, pa parashikueshme, pa paramenduar nga askush. Sipas dëshmisë së dhënë në gjykat, konflikti ka nisur pas një debati të çastit ku Jati kishte kërkuar të birit të ndihmonte me pritjen e njerëzve dhe pagesat pas vdekjes së gjyshërve një javë më parë. Nuk i kushtova rëndësi fjalëve të tij, më kapi prej fytye dhe unë mora thikën që i kisha afër. Nuk jam dakord me rrezikshmërinë time, nuk jam sulmues, është shprehur Kodheli para trupës gjykuese, duke lënë të kuptohet se ndodhej në një gjendje të çrregullt emocionale. Pas krimit ai është larguar me vrap nga banesa, por u shkthyer sërish për të marrë telefonin. Në ato moment, sipas hetuesve, ka goditur të atin edhe me një shufër hekuri. Prokuroria ka bërë të ditur se viktima kishte 2 plak në kokë dhe 5 në trup, ndërsa thika 29 cm është gjetur mbi tavolinë dhe shufra metalike në krevat. Në dëshminë e saj, ëma ka treguar se kishte dalë për të kujdesur për baktit dhe pas pak minutash kishte dëgjuar britma. Kur ka hyrë në shtëpi, ka gjetur të birin me thik në dorë dhe ja ka marrë më një herë. Familjarët e tjerë kanë pohuar se Mariani ishte një djalë i qetë dhe i mbyllur që nuk ishte shfaqur më parë probleme me ligjin apo me sjelljen. Ndërkohë, pas vlerësimit të gjendjes së tij mendore, pritet të vendoset nëse 25 vjeçari do t'i nënshtrohet trajtimit të detyrueshëm në një institucion psikiatrik. Gjykata e Tiranës ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për 41 vjeçarin Filip Shehu, i cili vrau me thik kolegun e tij Picierin Indrit Ismailari pas një konflikti në një lokal në zonën e komunës së Parisit. Gjatë seancës gjyqësore, Shehu është justifikuar që kishte qenë prej kohësh i ofenduar dhe ngacmuar nga viktima, ndërsa mbrojtja ka kërkuar vlerësimin e gjendjes së tij të shëndetit mendor.
Gjykata e Tiranës ka vendosur të lërë në fuqi masën e arrestit me burg për 41 vjeçarin Filip Shehu, i akuzuar për vrasjen me thik të kolegut të tij Indrit Ismailari. Ngjarja e rënd ndodhi në një lokal në zonën e komunës së Parisit, ku të dy punonin si picier. Në dëshminë e dhënë para togave të zeza, Shehu ka pohuar se ishte ngacmuar dhe ofenduar vazhdimisht nga viktima. Ai nuk kishte asnjë punë me mua, sepse nuk ishte shefi im që të më jepte urdhra, ka deklaruar 41 vjeçari në gjykatë, duke shtuar se viktima e provokonte shpesh dhe mbante gjithmonë me vete një thik duke e kërcënuar. Sipas dëshmisë së tij, edhe ditën e ngjarjes mes tyre kishte nisur një debat i ashpër, i cili përfundoi tragjikisht me vrasjen e kolegut. Shehu ka thënë se ka mësuar vetëm të nesërmen se Ismailari kishte ndruar jetë, pasi në momentin e arrestimit kishte menduar se ishte vetëm i plagosur. Ai ka shprehur ngushëllim familjes së viktimës. Nga ana tjetër, avokati mbrojtës Ilir Murati ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë, duke pretenduar se ngjarja ka ndodhur në kushtet e tronditjes së rënd psikike. Sipas tij, klienti i tij vuan prej 13 vitesh nga çrregullimi bipolar dhe kurohej që nga viti 2013, çka u mbështet edhe nga dokumentacioni mjekësor i paraqitur në gjykatë. Mbrojtja kërkoi që Shehu të dërgohet për shtrim të detyrueshëm në spitalin psikiatrik dhe të kryhet një ekspertizë mbi gjendjen e tij mendore. Mësohet se 41 vjeçari është i divorcuar dhe babai një fëmijë. Policia e shtetit ka zhvilluar operacionin hapësirat publike për të liruar hapësirat e zaptuara dhe për të ndëshkuar aktivitetin e palishëm. Gjatë 24 orëve të fundit u evidentuan 133 raste të shfrytëzimit të hapësirave publike ose private. Nga këto, 10 persona u arrestuan dhe 123 të tjerë u proceduan penalisht. Gjithashtu, policia evidentoi dhe 45 raste parkimesh të gabuara dhe 3 raste punësimit palishëm. Policia e shtetit vijon me intensitet operacionet për mbrojtjen e hapësirave publike dhe për sigurimin e qarkullimit të lirë në qytete. Operacioni i goduar hapësirat publike ka për qëllim të godasë shfrytëzimin e jashtëligjshëm të hapësirave publike dhe private që përdoren për aktivitete të palishme, si lavazhe makinash, vend parkime të paregjistruara apo veprimtari që pengojnë lëvizje normale të qytetarëve dhe mjeteve të emergjencës. Gjatë 24 orëve të fundit, policia ka konstatuar 133 raste të shfrytëzimit të hapësirave në mënyrë të palishme, ku më të shumtat u regjistruan në kryeqytet. Si rezultat i kontrolleve, 10 persona u arrestuan për shkelje të ligjit, ndërsa 123 të tjerë u proceduan penalisht, duke përfshirë edhe gjoba dhe masa të tjera administrative. Gjithashtu, operacioni evidentoi 45 raste parkimesh të gabuara që pengonin qarkullimin e automjeteve, këmbësorëve dhe mjeteve të emergjencës. Policia ka konstatuar dhe 3 raste punësimit palishëm, për të cilat materialet janë referuar në prokurori për veprimet mëtejshme. Operacioni u zhvillua nga strukturat e të krimeve ekonomike financiare, patrullat të përgjithshme dhe forcave shqiponja në bashkëpunim me Policinë Bashkiake. Autoritetet paralajmëruan se kontrollet do të vijojnë me qëllim garantimin e hapësirave publike për qytetarët, për mbrojtjen e rendit dhe sigurisë urbane, si dhe për ndërshkimin e veprimtarive që cënojnë funksionimin normal të qyteteve. Në këtë kuadër, qytetarët u bëjnë thirrje të respektojnë ligjin dhe të shmangin zaptimin e hapësirave publike, duke garantuar qarkullim të sigurt dhe hapësira të sigurta për të gjithë. Policia e Tiranës ka finalizuar operacionin antidrog të koduar improvizimi, duke zbuluar një ambient të përshtatur për përpunimin e kanabisit në zonën malore të fshatit Mukje. Një 42 vjeçar është arrestuar, ndërsa një tjetër është proceduar penalisht për moskallëzim krimi. Një tjetër operacion kundër përpunimit dhe tregtimit të lëndëve narkotike është zhvilluar nga policia e Tiranës, e cila në drejtimin e prokurorisë ka goditur një rast të kultivimit dhe përpunimit të kanabisit në zonat malore në fshatin Mukje. Operacioni koduar improvizimi u finalizua pas një hetimi disa mujor që çoi në arrestimin e një 42 vjeçari dhe në procedim penal të një personi tjetër, i cili dyshohet se kishte dieni për aktivitetin kriminal, por nuk e kishte kallëzuar. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, kontrolli të ushtruar në një ambient të improvizuar për tharjen dhe përgatitjen e bimëve narkotike për tregtim, u gjetën dhe u sekuestruan 516 gram lëndë ndryshuar kanabis sativa e përgatitur për shpërndarje. Nga të dhënat paraprake dyshohet se vendi ishte përshtatur posaçërisht për tharjen dhe magazinimin e drogës me synimin tregtimin e saj në zonat përreth. Materialet hetimore janë referuar në prokurorin pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për vrimin e veprimeve proceduriale dhe hetimin e personave të tjerë që mund të jenë të përfshirë në aktivitetin kriminal. Policia e Tiranës theksoi se operacionet kundër narkotikëve do të vijojnë në të gjithë territorin e qarkut me qëllim identifikimin dhe ndalimin e personave që merren me kultivimin dhe tregtimin e lëndëve narkotike. Policia e Lezhës ka finalizuar një operacion antidrog në fshatin Balldre, duke arrestuar 2 persona dhe proceduar në gjendje të lirë një të mitur pas kapjes së sasive të kokainës dhe kanabisit.
Policia e Lezhës ka finalizuar një operacion antidrog në fshatin Balltre, duke arrestuar 2 persona dhe proceduar gjendjen e lirë të një të mituri pas kapjes sasive të kanabisit dhe kokainës. Operacioni u zhvillua nga specialistët e hetimit të narkotikëve në bashkëpunim me forcat shqiponja, të cilët ndaluan një automjet tip Volkswagen me 3 persona brenda fshatit Balltre. Gjatë kontrollit, policia sekuestroi doza kokainë dhe kanabis, që dyshohet se të ishin për shitje në tregun e palishëm. Pasi kontrolli u zhvillua dhe një kontroll në banesën e njërit prej të arrestuarve, ku sekuestrua një sasi tjetër kanabisi duke kompletuar provat materiale të rastit. Autoritetet njoftuan se 2 të arrestuarit akuzohen për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, ndërsa 17 vjeçari që ishte me ta në automjet po hetohet në gjendje të lirë. Sipas policisë, janë sekuestruar gjithashtu automjeti, 3 celular dhe të gjitha lëndët narkotike, të cilat janë referuar pranë prokurorisë të gjykatës së shkallës së parë Lezhë për veprime të mëtejshme ligjore. Autoritetet theksuan se hetimet do të vazhdojnë për të identifikuar çdo person tjetër të përfshirë në aktivitetet të palishme. Në Spillet të Kavajës, një aktivitet i veçantë ka sjellë në kujtesën e qytetit figurën e futbollit dhe trajnerit legjendar Vullnet Dedej. Përmes një ekspozite dhe promovimi libri, djali i tij, Ariel Dedej, nderon jetën dhe veprën e atit duke kthyer në simbol të vlerave qytetare dhe krenarisë sportive të Kavajës. Në ambientet e shkollës 9-vjeçare Spillet, për herë të parë u organizua promovimi i librit dhe ekspozita kushtuar Vullnet Dedejit, futbollistit, trajnerit dhe mësuesit që la gjumë të pashlyeshme në sportin dhe edukimin shqiptar. Në këtë aktivitet morën pjesë drejtues të shkollës, mësues, nxënës shkrimtar e gazetar, ndërta Fatmire Fica, Ramazan Hushi, Alime Hoxha, Dorina Tafa dhe Gretilda Ballabani. Në ateljen e tij Ariel Dedej ideoi dhe realizoi ekspozitën për vjetorin 20 të indarjes nga jeta e Vullnet Dedej, me mbi 100 fotografi, piktura dhe punime grafike që rrëfejnë jetën dhe karrierën e tij. Ky projekt mori mbështetjen e Bashkisë Kavaj dhe Drejtorisë së Kulturës dhe Sporteve. Arieli tha për Drita Televizion se me këtë punë dua të sjell figurën e babait tim për publikun, jo vetëm si futbollist, por edhe si një kryefamiljar i devotshëm, edukator dhe qytetar model. Ky projekt është një mënyrë për t'u transmetuar brezave të rinj vlerat e tij sportive dhe qytetare. Ne do të kishim përfunduar me rastin e 100 vjetorit të Besës, ne do të kishim projektin të përfunduar, pra do të ishin të 3 botimet në ditën e sotme, por faktikisht për arsye teknike, objektive, subjektive, të gjitha bashkë, kemi nxjerrë vetëm botimin e parë të këtij projekti. Jemi në proces edhe në 2 botimet e tjera. Një jetë dedikuar futbollit, ku do të jetë një libër që pasqyron komplet karrierën futbollistike të Vullnet Dedejit në procesin e të shkruarit, por edhe historinë e Vullnet Dedejit nga familja e tij, pra kush është origjina e tij, familja e tij, si u rrit, si shkoi tek Besa, ndërsa libri tjetër është një libër gjurmë në kohë. Libri gjurmë në kohë është një libër faktikisht që është si një manual i një jete të dedikuar futbollit, sepse flitet vetëm për fotografi, që nga familjarët, rritja e Vullnet Dedejit, kalimit tek ekipi i parë i Besës, tek luftëtari i Gjerokastrës dhe tek Lokomotiva e Durrësit, që sot quhet Teuta. Për realizimin e ekspozitës mora shkas nga një fëmijë i rritur pa baba në moshën e adoleshencës, ku realisht shumë të rinj ka nevojë për prindin, babain, edhe mungesa e Vullnet Dedejit tek unë kalon një boshlik ose një hendek shumë të madh, të cilën jam munduar, pavarësisht se jetën nuk e kemi në dorë, po ne kemi mundësinë t'i kujtojmë njerëzit, sepse njerëzit faktikisht vdesin atëherë kur ne i harrojmë, por ekspozita dhe botimi i librit, le të themi se kur na sjell një lloj pranie të Vullnet Dedejit në ambientin familjar, në ambientin shoqëror dhe në ambientin sportiv. Ëndra e Vullnet Dedejit ishte që djali i tij të ishte futbollist, por ironia e fatit, ose le të themi koincidencë e fatit, sepse ishim në një moshë relativisht, Vullnet Dedej në moshën 16 vjeçare filloi të shkëlqente me ekipin e Besës, ndërsa Arieli u përball me një situatë krejt tjetër në moshën 16 vjeçare, ku babai i tij ndroi jetë dhe u desh të fillonte një, le të themi, një drejtim krejt tjetër. Nuk është se ishte angazhimi sportiv para atij familjar, sepse mora shumë përgjegjësi familjare në një moshë fare të vogël, në moshën 16 vjeçare, ndërkohë që po t'i bëjmë paralelizmat midis Vullnet Dedej 16 vjeç dhe Ariel Dedej 16 vjeç, jemi në 2 situata të kundërta. Kjo nuk është një justifikim që unë them që nuk u bëra futbollist se fati deshët ishte e tillë, por le të themi kanë ndikuar shumë faktorë, arsye të cilat u detyrova që edhe të tërhiqesha nga futbolli.
Në ekspozit morën pjesë edhe futbollistë të vegjël që pan përpara syve të tyre shembullin e një nxënësi të shkëlqyer që paralelisht me shkollën Spikati, edhe në fushën e lojës me fanellën e Besës së Kavajës. Një dëshmi se arsimi dhe sporti ecin bashk duke ndërtuar njerëz të kompletuar dhe me vlera. Rrëfimi i jetës së Vullnet Dedeit është historia e një njeriu që i kushtoi gjithçka sportit dhe brezave të rinj. Ai lindi në Kavaj në vitin 1949 dhe që në moshë të re u dallua si talent i jashtëzakonshëm. Karriera e tij përfshiu ekipet Besa e Kavajës, luftëtari i Gjirokastrës dhe Lokomotiva, me qindra ndeshje kombëtare e ndërkombëtare duke arritur suksese historike për futbollin shqiptar si pjesëmarrja në Kupën e Kupave Europiane. I njohur për përkushtimin e tij, Vullnet Dedei ishte i pari që shënoi golin në stadiumin e sapo inauguruar Besa të Kavajës dhe gjatë karrierës u vlerësua me titull si mjeshtër sporti, krenaria e Kavajës dhe nderi i qytetit. Përveç fushës së blertë, ai dha kontribut të çmuar edhe si mësues i edukimit fizik dhe trajner duke themeluar klasat e parasportive në Kavaj dhe duke fituar trofe në nivele kombëtare e rajonale. Shkolla sportive Fiqiri Kurti që ai drejtoi u dekorua 2 herë me medaljen Naim Frashëri për rezultatet e arritura. Pas viteve 90 ai vazhdoi si trajner dhe edukator duke fituar trofe edhe jashtë kufive. Për bashkinë dhe komunitetin, Vullnet Dedei mbetet një figurë që bashkoi pasionin dijen dhe qytetarinë. Sot portreti i tij zëvend qendror në bulevardin e Kavajës mes 100 legjendave të klubit sportiv Besa në kuadër të 100 vjetorit të krijimit të tij, një kujtesë e gjallë për një jetë të jetuar me pasion dhe ndershmëri. Eci me të tjera informacione, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka zhvilluar takime me partitë politike të përfaqësuara në kuvend në kuadër të konsultimeve për mandatin e dytë për formimin e qeverisë. Ajo deklaroi se do të marrë vendimin përfundimtar deri në 5 nëntor, nëse do të ketë mandat të ri qeveritar apo nëse vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Në një situatë të tensionuar politike dhe pasigurie parlamentare, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani priti në takimin të gjithë partitë politike të përfaqësuara në kuvend për të diskutuar mundësinë e formimit të një qeverie të re. Këto takime zhvillohen pas rrëzimit të qeverisë së drejtuar nga Albin Kurti dhe përpjekjeve për të përcaktuar nëse ekziston shumica e nevojshme për një mandat të dytë. Osmani bëri të ditur se do të presë deri me 5 nëntor dhe të nxjerrë vendimin nëse do të jap mandatin e dytë në një partie apo nëse do të shpallë zgjedhje të reja. Kjo si kreu i lëvizjes vendosje dhe kryeministër në detyrë Albin Kurti kërkoi më shumë kohë për të përcaktuar nëse partia e tij arrin të sigurojë shumicën parlamentare. Kurti, i cili deri tani më është prononcuar drejt për drejt përpara mediave, tha shkurt se ekzistojnë afate ligjore dhe kushtetuese, duke nënkumtuar se ende nuk ka marrë një vendim përfundimtar. Ai kërkon që të takohej edhe një herë me presidenten Osmani para skadimit të afatit 10 ditor të përcaktuar për mandatin e dytë. Nga ana tjetër, liderët e partive opozitare kanë qenë unanim në qëndrimin e tyre. Nuk ekziston shumica e parlamentarëve dhe vendi duhet të shkojë në zgjedhje. Në total 52 deputetë të përfaqësuar nga 4 kryetar parti shqiptare dhe disa përfaqësues të monitorëve e kanë bërë të qartë se nuk janë pjesë e asnjë koalicioni qeverisë, duke e bërë matematikisht të pamundur formimin e një shumice të re. Për këtë arsye, shumë prej tyre kanë kërkuar që zgjedhjet të caktohen më shpejt, brenda 30 ditëve nga data 5 nëntor në një datë të mundshme me 7 dhjetor. Ndërkohë, çështja tjetër e ngritur në takim ishte ajo e buxhetit. Opozita kërkoi që projekt buxheti i miratuar të premte nga qeveria në detyrë të mos kërkohet në kuvend për shqyrtimin e miratuar, ndërsa presidentja Osmani njoftoi se ka kërkuar zgjatjen e ndarjeve buxhetore të buxhetit aktual, të paktën deri në fund të marsit të ardhshëm. Nëse vetvendosja dorëzon propozimin për mandatin e ri në presidencë, ajo duhet të dëshmojë se ka votat e nevojshme dhe të paraqesë në kandidat tjetër në postimin e kryeministrit, por në rast se kjo nuk ndodh brenda afatit, vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme, të cilat sipas kushtetutës duhet të mbahen brenda 40 ditësh. Një incident i pazakont ka ndodhur gjatë natës në Mitrovic, ku punishtja e ndërtimit të urës së re mbi lumin Ibër është përfshirë nga një sasi e madhe uji. Pronari i kompanisë ndërtuese ka akuzuar hapur se uji është lëshuar me qëllim nga liçeni i Ujmanit për të dëmtuar punimet. Policia e Kosovës ka nisur hetimet, ndërsa ndërmarrja Ibër Lebenic është ende nuk ka dhënë shpjegime për incidentin dhe shkakun e këtij incidenti. Në Mitrovic, ndërtimi i urës së re mbi lumin Ibër është përballur me një ngjarje të pazakontë që ka ndalur përkohësisht punimet. Gjatë natës, një sasi e madhe uji ka përmbytur punishtë ndërtimore dhe ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në pajisje dhe materiale. Pronari i kompanisë ndërtuese Jahir Nimani e cilësoi ngjarjen si një akt të qëllimshëm sabotimi. Sipas Nimanit, uji është lëshuar me vedije nga liçeni i Ujmanit, çka ka sjellë rrjet të papritur në kanalin kryesor që kalon pranë vendit ku po ndërtohet ura. Ky nuk është një aksident teknik, dikush e ka bërë qëllimisht për ta dëmtuar
shëmtuar punën, është shprehur ai për mediat lokale, duke shtuar se dëmet janë të mëdha dhe se një pjesë e materialeve është bërë e papërdorshme. Në vetë ngjarjen mbërritën menjëherë forcat e policisë së Kosovës, që kanë nisur verifikimet, por deri më tani nuk ka një deklaratë zyrtare që e ka shkaktuar ngjarjen. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani, u shpreh shkurt se pyetje duhet të drejtohen ndërmarrjes Iber Lepens, që menaxhon sistemin e ujitjes dhe furnizimit me ujë nga liçeni i Ujmanit. Nga ana e saj, ndërmarrja hidroekonomike e Iber Lepens ka publikuar vetëm një njoftim për qytetarët e Mitrovicës, ku bëhet me dije se do të ketë një kurrje të përkohshme të nivelit të ujit në kanalin kryesor, duke paralajmëruar mungesa të ujit në zonat e larta dhe në disa fshatra përreth. Ngjarja vjen një vit pasi një incident të gjashëm në zonën e Zubim Potokut, ku një shpërthim me 20 kg lëndë eksplozive dëmtoi rënd kanalin e ujit të Iber Lepensit. Aso kohë autoritetet kosovare konsideruan si një akt sabotimi ndaj infrastrukturës kritike, duke fajsuar Serbin për sulmin e cilësuar terrorist, akuzë që Beogradi e mohoi. Ndërkohë, organet hetimore po përpiqen të zbardhin nëse përmbytja e punishtes së urës e Ibrit ka qenë rezultati i një defekti teknik, apo siç pretendoi pronari, një veprim i qëllimshëm që rrezikoi një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore në veri të Kosovës. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 2 nëntor 2025 pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore, relativisht të qëndrueshme me vranësira të lehta kalimtare dhe intervale me diell në shumicën e zonave sipas matjeve për kushtet e këtij sezoni. Gjatë paradites pritet mot i qetë me vranësira të herë pas hershme, ndërsa pasdite ka gjasa për më shumë hapësira me diell në zonat qendrore dhe bregdetare. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 19 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës parashikohet të ketë rreth 5 deri në 6 orë diell. Era pritet të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare herë pas here mund të arrijë deri në 5 metër për sekond. Deti pritet të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 2 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas vlerësimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 2 nëntor pritet të jetë rreth orës 6:06 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:42 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 9 deri në 18 gradë Celsius. Kukës, 6 deri në 15 gradë Celsius. Peshkopi, 5 deri në 13 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 19 gradë Celsius. Durrës, 9 deri në 19 gradë Celsius. Kavaj, 9 deri në 18 gradë Celsius. Elbasan, 8 deri në 18 gradë Celsius. Berat, 8 deri në 19 gradë Celsius. Korçë, 4 deri në 12 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 19 gradë Celsius. Gjirokastër, 7 deri në 17 gradë Celsius. Sarand, 11 deri në 19 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 2 nëntor 2025 pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore të freskëta me vranësira të pjeshme dhe intervale me diell sipas matjeve të kushteve sezonale pa shenja përreshje të rëndësishme. Gjatë paradites priten vranësira të lehta, ndërsa pasdite gjasa për periudha më të qëndrueshme me diell në disa zona. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 13 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era pritet të fryejë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 3 metër për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 2 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1 deri në 2. Sipas vlerësimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 2 nëntor pritet të jetë rreth orës 6:03 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:35 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 2 deri në 11 gradë Celsius. Podujev, 2 deri në 11 gradë Celsius.
Skënderaj 2 deri në 11 gradë Celsius. Pej 3 deri në 12 gradë Celsius. Prishtinë 2 deri në 12 gradë Celsius. Gjakov 3 deri në 12 gradë Celsius. Malishev 2 deri në 11 gradë Celsius. Gjilan 2 deri në 11 gradë Celsius. Ferizaj 2 deri në 11 gradë Celsius. Kaçanik 2 deri në 11 gradë Celsius. Suharek 3 deri në 12 gradë Celsius. Prizren 4 deri në 13 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime dhe informacione të reja, klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv. Mund të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit Drita Televizion, pas miru takofshim në edicionin e ardhshëm.